Afrimi i festave të fundvitit ka vënë në lëvizje prefekturën e qarkut Durrës për të organizuar punën me qëllim mbarvajtjen e tyre. Në fokus është parandalimi i mjeteve pirotehnike. Për këtë arsye, janë intensifikuar kontrollet në terren, duke ofruar qetësi dhe siguri qytetarëve, thot Olsen Gripshi, specialist pranë këtij institucioni. E gjithë grupi punës i ftuar në një mbledhje të fundit me detyrat e lëna nga prefekti i Qarkut, sigurisht i përfshirë këtu policia vendore e Qarkut, policia bashkiake, por dhe institucionet tjera pjesë e kësaj task force të themi për kontrollin e territorit. Sigurisht kontrollet janë të vazhdueshme, janë gjithmonë në terren për të parë dhe për të vëzhguar të gjithë sigurinë e qytetarëve dhe duke vendosur theksin, sikundër të thash dhe pak më sipër, në pjesën e këtyre fishekzjarëve apo lëndëve piroteknike, të cilat do duhet të jenë konform ligjit, konform çdo rregulli dhe konform për sigurinë deri në atë momentin e duhur për të patur themi të ndrimin e viteve. Jo vetëm përdorimi i mjeteve piroteknike, por edhe trafiku që krijohet në rrugët e qytetit, si pasojë dhe e kthimit të bashkëqytetarëve në fundvit, do të jetë pjesë e planit të masave që do të vijë në zbatim gjatë 10 ditëve të fundit të dhjetorit. Pjesë e paketës nuk janë sigurisht vetëm lëndët piroteknike, por edhe pjesa e sigurisë rrugore, mbarvajtja e qarkullimit rrugor në qytetin e Durrësit, por në të gjithë qarkun, në fakt, pasi prefektura e Qarkut përfshin qytetin e Krujës, qytetin e Shijakut dhe vetë Durrësin, dhe si të tillë janë marrë masat e duhura për një themi mirë organizim të qarkullimit rrugor për të shmangur në më të mirë dhe në masën më të madhe të mundshme mbi ngarkimin e rrugëve të qytetit dhe sigurisht kjo pastaj do të ndikojë edhe në të gjithë atë pjesën pse jo psikologjike të qytetarëve për festa të gëzueshme dhe pse jo me rrugë të aksesueshme nga të gjithë në mënyrën më të mirë të mundshme. Ndërkohë, masat e marra do të vijnë në zbatim edhe për bashkitë Shijake dhe Kruj.